shpërblyer në dorën pe në kohë rekorde kanë ngritur ato akuzën. Akti akuzues pra është dërguar në gjykatën në dorën pe, ku e ka edhe kompetencën, edhe pas 6 muajve akuza ishte dorëzuar në muajin prill, pas 6 muajve me 31 tetor është saktuar seanca fillestare. Në seancën fillestare kemi hasur ne si palë e dëmtuar në disa pengesa teknike të cilët i ka shfaqur gjykata themelore në pe pa të drejtë. Duke aluduar apo duke pretenduar se vajza përfaqësuesja ligjore e të dëmtuar nuk ka të drejtë që ta përfaqësojë të njëjtën, për shkak se ajo kishte probleme të natyrës mendore dhe nuk i kuptonte pasojat ose veprimet e veta. Dhe një gjë e tillë nuk ndodh në praktik. Gjykatat tona në Kosovë e vazhdojnë procedurën edhe në rrethana të atilla kur kemi të bëjmë me çështje penale, jo ato civile. Këtu kemi të bëjmë me çështje penale, nuk mund të interferoj procedura civile në procedurën penale, sepse procedura penale në Kosovë, Shqipëri, gjithë botën i ka dispozitat e veta dhe është e pavarur. Andaj ne jemi detyruar që me 3 nëntorë, me njerë pas seancës, nga frika se mos po ndërmerën veprime pa prezencën tonë, sepse aty shihej se po si pas pikvërshrimit tonë, mendonim dhe edhe sot mendojmë se mos ka qenë qëllimi që të mohet procedura pa përfaqësimin e palës së dëmtuar, përkatësisht familjarëve. Dhe ajo seancë është mbajtur pa përfaqësimin, domethënë të palës së dëmtuar, është thirrur qendra për punën sociale në Pej, kujdestaria nga ajo qendër në kundërshtim me ligjin për familjen, për shkak se vendbanimi i personit është kompetencë e qendrës për punën sociale, në këtë rast ka qenë e Gjakovës, që ta përfaqësoj të drejtën e saj. Pra gjitha këto zhvillime janë bërë në kundërshtim me dispozitat ligjore, neve kemi kërkuar, pastaj heqen e zotësis dhe primit, me njëherë me 3 nëntorë, 2023, pastaj me 13-12 gjykatë në themelore në Gjakovë, e vlenë të theksohet se ka marrë dhe primit që është zakonisht shpejta, të cilat janë lavdruse sona për këtë neve dhe ja ka hequr rëndësinë edhe primit duke i hap rrugë organit të kujdestarisë që janë për punën sociale në Gjakovë, që pastaj ajo ta caktoi kujdestarinë e përhershme ku e ka caktuar. Neve me 27-12 prapë në dhjetor kemi dorëzuar gjykatës themelore në Pej autorizimin e ri, prokurën pra dhe këtë vendimin për caktimin e kujdestarisë, ndërsa gjykata themelore në Pej deri tash, pra, si që po e shenjë edhe vetë, edhe e kanë parë të gjithë, edhe mbora kanë ndruar jetë, erë të moment, dërsa asë një seancë nuk është saktuar nga ajo ditë, pra nga seancë të vëstarë. Nuk besoj se, apo ju, apo asë kusht tjetër që janë aqë të padishëm gjykatësit atje, sa për të shkelur ligjet e Kosovës, apo edhe ligjet që në fakt janë thuajse të unifikuara sa i përket këtyre procedurave. Absolutisht po, kemi ndaj mendim të njëjtë me juve, kemi procedurat njëjta, po që se e vështrojmë për shembull dispozitën.